Për shëndetë të dashëmi dhe mikesha, një kërë të kuam për sëri për një mësim të ri në gjuhën greke. So, do të njihemi me disa emra të gjuhës greke dhe kuptimi tyre në Shqip. Disa e kam vënë edhe sepse mund të duken pak sa ti të çuditshëm, por që u përdorin në gjuhën greke. Duhet të dini që grekët janë shumë fanatik për sa i përket emrave të tyre dhe gjë e mirë do ishte që të ishte edhe në Shqipëri kjo gjë, të që ishin fanatik për emrat tanë dhe mos të përdornim shumë emra të huaj. Ky është mendimi im. Por le të vazhdojmë me emrat në gjuhën greke dhe kuptimin e tyre, se mund t'i hasni dhe ta dini se çfarë do të thonë. Eleftheria. Eleftheria do të thonë liri, që e përdorim edhe në Shqip më përpara, se tani në Shqipëri tani këto emra janë të vjetër, nuk i përdor njëri sa kam dëgjuar deri tani. Kurse në Greqisht vazhdimisht këto emra përdoren, nuk i quajnë as të vjetër as të rinj. Ka emra të lashtë që nuk i përdorim më, po këto eleftheria përdorin. Anthi, do të thonë lulëzime në Shqip. Edhe më parë ne në Shqip e kishin e përdorim, por tani nuk e përdorim, mos kam dëgjuar ndonjëri. Kurse në Greqisht vazhdon e përdoret ende. Elpida, elpida, shpresa në Shqip. Eftihia, eftihia, lumturia në Shqip. Hara, hara, hara do të thonë gëzim, po si emri bie gëzime, gëzime. Fotini është drita. Urania është qielli. Pra Urani është qiell dhe kur e bën emër Urania qiell, qiell, qiell nuk di si mund të jetë si emër qielli. Parashqevi që është e premte, e përdorin si emër parashqevi. Luiza, Luiza, edhe në Shqipnë Luiza kemi, duhet të dini, në qëpëse nuk e dini, Luiza është një bim në greqisht. Emri një bime, që e mbjellin dhe përdoret edhe për të gatuar. Tu kemi emër Qiriaqi, që kur kjo ardhë në fillim në Greqi me shkurtimin e saj Qiqi, kemi qeshur të gjithë, po duke e përdoru shpesher, të bëtë një gjë rutinë dhe nuk e mendo mëse është një përgjë për qeshur. Lefkoseja, do ta përkthejnë në Shqip pamja bardh, që është një emër që nuk e ke përdorin, pra si e diela, si e premtja, nuk e përdorin në Shqip të gjëra. Lefki është bardha, që kemi në Shqip. Polikseni, përdor shumë të huaj, pra poli dhe kseni. Poli është shumë dhe kseni të huaj. Polikronos, në Shqip e kemi polikroni, që do më thonë të rosh shumë vjetë. Polikronit, pra të rosh shumë vjetë. Niki, në Shqip e kemi fitore, pra dhe që nuk përdore. Kurse një gjë e çuditshme që kisha parë një herë ishte në një emision, kisha parë një gjë që kisha emrin Gramatiqi. Gramatiqi, që nuk besoj na ato gjë të botë të përdore, duhet jetë emër shumë i vjetër që kam bën. Dhe Asiminja është argjend. Nuk e di, nga që nuk e kemi në Shqip, nuk di se ta bëjnë në Shqip të emër argjendi, argjenderia. Nuk e di, më falni kush e ka këtë emër. Në rregull, kjo ishte edhe emra në gjuhën greke, nëse dini në një tjetër që nuk më kam harruar ose që përdoret shpesh dhe ka një kuptim të veçantë, mund ta lëni në komentet. Faleminderit dhe mirë dëgjofshim.